Megi, 24 vjeç nga Tirana, përball Gëzimit, 24 vjeç nga Prishtina. Megi është vajza që në audicionet e fshehura nuk u shfaq plotësisht, por ktheu tre nga trajnerët. Është koha të mësojnë pak më shumë për të, edhe pse ajo për publiku nuk është e panjohur. Megi është vajzë festivalesh, ka prekur më të rëndësishmit dhe vazhdon të jetë ndër emrat që garojnë në skenat më të mëdha e shfaqen në ekranet më të njohura. Konkurenti që vjen përball nuk është i njohur sa Megi, por ka ca asa në mëng që me sa duke do t'i përdor në këtë duel. Gëzimi është djali që bën gjithçka, provon dhe kthehet përsëri. E këtë herë vërtet t'ja doli. Filloni të dy me një far harmonizimi. Could you be loved? Edhe Megi ti mban tercën lart. Dakord? Okej. Së bashku me Albanin menduam të përzgjidhnim jo paqëllim këngën Could You Be Loved të Bob Marley, një material reggae. Pasi në skuadër kam një element i cili është gëzimi, i cili jo vetëm dëgjon shumë muzikë reggae, por çuditërisht edhe vokalit e tij i rri shumë për shtat ky lloj zhanri. E bëm bashkë me Megin sepse do doja të shija se si një vokal kaq si thuash teknik dhe mjeshtror mund të adaptojë edhe një këngë ritmike reggae në këtë rast dhe pse jo të provoj kordat e saj edhe në një fushë që nuk është e saj. Only the fittest of the fittest shall survive. Ndjem shumë mirë me këtë sfidë, është një këngë shumë e bukur, shumë happy, them se do dalë një performancë shumë e bukur. Don't let them change ya. Pak më. Oh no. Jo, tipo, jo, e do pak ritmikën, pak putme. Okay, and me Megin apo punoni pak individualisht sepse si thosh jeni dy botë ndryshme dhe duhet lidheni pak. Kemi pas rase kur kemi ndalë dhe kemi pas bashkëpunim, kemi thonë këtu kështu, ndoshta këtu më ndru pak, domethënë gjithmonë kemi bashkëpunuar. Ti do të fusësh edhe një pjesë pak të repume brenda, me sa kuptoj unë rap si tip rap reggae. Nuk mundem me thon bash rap, po është si më shumë mundem me thon dancehall. Është dancehall. Domethënë është një pjesë ku mund pak lëviz edhe publik, ndoshta edhe kërsem bashkë me neve gjatë performancës. Të lutem qetëso edhe mua, që nuk jemi ashtu shqetësuar sa të ishe dhe që ke hyrë disi në atë lloj energjie të asaj kënge. Në fillim ishte thjesht doja një gjë më tolerisja pak më shumë në skenë. Po them se kjo do të jetë, si thuash, vazhdimësia e karrierës tënde në këtë lloj zhanri, por ma beso që këtë radhë së bashku me Gëzimin vini shumë bukur, sillni shumë alegri, shumë gëzim atë lloj momentit spektaklit. Për zemën e këngës mendoj që është e dura për mua, është një avantazh shumë i mirë për mua, për me shfaq, domethënë, veten si gëzim. Kështu që ndoshta edhe pika e më fortë në këtë rast është që kam pak eksperiencë në vazhdim në zhanrin reggae, kështu që muzika më flan zemër. Kam më mundu me shfrytëzu edhe këtë mundësi, pasi që edhe e dur. Plusi im është pjesa e daljes më shumë në skenë. Gëzimi është shumë i këndshëm, do komunikojmë në skenë, do bëjmë gjëra të lezetshme. Kërcen shumë bukur. Nuk e di se si do ja bëj. Përqendrohu, mbaj mend hyrjet, daljet janë shumë të rëndësishme. Dakord? Okej? Okay? Je gati? Përqendrohu. Sa ne më rëndësish që do të jemi së bashku dhe do të performojmë në mënyrë më të mirë edhe do shfaqemi veten në mënyrë më eksakt.
Jemi një gjithë për tejnë me të pojë që Kulbenia nga skuadra e Elsës. Do të vinë dy zëra për tejnë interesant. Njëra që i ka provuar skenat e nga, por vjen për të konfirmuar dhe në gjitha për të kësuar gjërat e tjera. Tu në të pojës, mirë priteni, Megi! Kunër Megit sot është një djalë i cili mbulmoi për qenë The Boys dhe pas tentativave të shumta në edicionet e shkuara arriti që të jetë pjesë e betejave në këtë edicion. Gëzimi! Një vajzë dhe një djalë shumë modern për të kënduar Could You Be Loved të Bob Marley. Letë filloj betejë. E vështirë për sot kishe ballë Megi, ha? Jo. Okej. Gjens. Sfori mendoj që nashta dueti ka mujt pak ma mirë më organizu. Ka pas vene cilat kanë mujt me qenë të kënu me bashkë edhe një intervalit ndryshme. Kjo pak mla ashtu të uritën. Po, nëse kena me folë për vokalit, se njënë duhet me fitu, tjetër duhet me hup. Kom përshtypjen që Gzimi është pak konservativ, është pak, nuk është shumë energjik në këndim, hajpo, këtë qenë po valzon.
Në këndim është pak monoton, nuk eksperimenton shumë, nuk shkon nalt, e ka një ngjyrë zonit e cila është shumë konstante, nuk lun me timbrin, përderisa Megi mu ka duk shumë ma e guximshme, të pak të nësonte këtu, pëlqej që e mur lirin, nuk e dija e keni planifikua jo, për pëlqej që e mur lirin, pak me dal prej rrugës. Pak e planifikuar, pak momentale, sepse ata janë artiste dhe e shprejnë edhe vetën në moment aty në skenë. Po, më pëlqej Megi pak ma shumë sot. Alma. Kënga Bob Marley mendoj që është shumë zgjuarësi e Elsës, merë një këngë meshkuj që ta evidentojnë, në fakt, gëzimin që edhe gëzimit të ndrisë aty ku po ndrit Megi. Kështu që komplimente për këngën edhe komplimente për interpretimin. Siti. Me të vërtet një zgjedhje e duhur për këtë përplasje, një këngë e thjeshtë që mos kishte shumë virtuozizma në cilat gëzimi fatkeqësisht do ngelej brenda, një këngë të cilën Megi e përtyp shumë me kollajlik dhe shpalos gjithë dritën e vokalit saj dhe një farë mënyrë sikur e merr përdore gëzimin i cili ka një vokal për hir të vërtetës pak të përgjumur, pavarësisht se artistikisht mundohet të bëja që duhet bëj një artist në skenë. E unë normalisht që... Kam një pyetje, mund t'ja dali gëzimi edhe si kur të mos ja dali sot në The Voice, si pas të e? Pa tjetër që po, dhe këto mund t'ja... Jo, ja bëra si dritit. Thu në të ardhmen. Po bërë në të ardhmen, thëmë. Unë dyshoj. Okej, falin drejt për sinceritetin. Elsa. Unë e kam marrë vendimin tim, shumë të sakt, por nuk do doja që vendimi im të penalizonte psikologikisht këngëtarin dhe artistin tjetër. Pasi edhe artisti tjetër, i cili nuk do të qëndroj këtu sonte, është për mua shumë i shtrenjt dhe kam besim që do të vazhdoj rrugën muzikore. Dhe ky artist që nuk do të qëndroj sonte me ne, fatkesisht vetëm për sonte e përsëris është gëzimi. Megi, vazhdojnë të jetë me ne në The Voice, së gjithëra X-ës. Zim që ndrojnë për pak tu. Isha emocionuar, po emocionin dikon gjithë më për mirë, kështu që. Mua më vjen mirë për një gjë dhe kjo është një gjë mjaft e bukur që ti bën, që i thua të gjithë atyre që ke në skuadër, jo zëra, jo konkurent, po u thua artista. Sigurisht, një gjë shumë e bukur. Shumë e rëndësishme. Zim, ti arritet ishe në The Voice për te audicioneve të fshehura. Kjo është një arritje e madhe, por mund të vazhdojë ëndra jote. Vetëm nëse Genci, Alma dhe Sidriti mendojnë se ti, kështu siç je, mbase ata si artist mendojnë se mund të japësh edhe më tepër, duhet që ndrosh në The Voice. Kanë kohë vetëm pak sekonda. Gëzimi ka, duaja vetëm të saktoja diçka të vogël, ka një karakter shumë të ndjeshëm dhe shumë artistoid, si në skenë edhe jashtë skenës. Kjo është e rëndësishme ta theksoja për të, sepse nuk e thash më pak. Shohim nëse do të ndihmoj kjo apo jo trajner të tjerë për të marrë një vendim dhe për të shtypur apo jo butonin. Për ju. Zim, po më vjen shumë keq, ishte qeli ma të pyrja, falenderit shumë ty, Zimi, zonë e zotrin. Ndjejmë mirë, kumë kalu shumë mirë bashkë me Megin, kështë që u parën shkru me kështot, shpresoj që të vazhdoj me muzikë prapë.